Mirë mërama, mirë se keni ardhë. Mëram kena inauguru një ekspozitë shumë bukur, është edhe ekspozita e parë që inaugurohet në Muzeum Marubi që nga hapja ti. Një ekspozitë e cila trajton një nga figurat më përfaqësuese të artit shqiptar, Kolid Romeno, një personazh shumë i njoftun edhe shumë i dashtun për qytetin e Shkodrës. Vjen si një ekspozit e re, e cila ndërthur fotografin dhe pikturën, shumë për jush, shumë për nesh, kemi njoft i Romenon si piktor. Sot në Muzeon Marubi vjen me një qasje të re, me disa fotografi që janë një zbulim i fundit në arkivën e muzeut, dhe vjen i kuruar nga një nër artistat më përfaqësues të artit bashkohor në Shqipëri dhe jo vetëm, Adrian Paci, i cili është edhe një mik i Muzeut Marubi dhe që e falenderojmë shumë për kujdesin dhe vëmendjen e vazhdueshme ndaj Muzeut Marubi, në këtë rast edhe për kujdesin në ekspozitën dhe në risjelljen në një mënyrë të ndryshme të Kolit Romenos. Dy rrugët e Romenos sot do të na vinë në këtë bisedë të para, të studiuara me elementa të rinj nga vetë Adrian Paci, të cilin gjerasin të falenderoj edhe njëherë dhe ju lë në fjallën e ti. Faleminderit Tea, faleminderit ju që keni ardhë. Edhe për mu ka qenë një eksperiencë e re edhe e bukur me kuru këtë ekspozitë, me u marrë me këto imazhe të Romenos, me këto fotografi tia, por edhe me rizbulu disa piktura të cilat sot ekspozohen për herë të parë në këtë ekspozitë, me fjalë dje në inaugurimin e saj. Ka qenë edhe një rast për të dialogu me një nga figurat e rëndësishme të artit shqiptar, në matë rëndësishme të artit shqiptar, duhet të apërnojmë. Edhe për të dialogu, si tush duke reflektu. Pra, ka qenë si tush një dialog që gjithë të muj më ka vu për para imazheve të Romenos, për para pikturave, fotografive tia, por edhe për para jetës e ti, si tush në pozitin e dikuj që reflekton kashi kësaj figure. Du të thamë që është një fillim që unë nuk jam një studius artit, nuk jam një studius i Romenos, nuk marë përsi për si tush këtë rol. Mendoj që kjo ekspozit duhet shërben si një moment ku studius të tjerë, njërës që këtu shmerën në studimin e artit, që janë marë me Romenon, që janë marë me fotografin, që janë marë me pikturën shqiptare të asaj periudhe, ta shfrytëzojnë se tush këtë moment të kësaj ekspozite për të njoftë ma tepër me figurën e Romenos, por edhe për të si tush për dialogu me publikun shqiptar në format të ndryshme. Besoj vetë muzeu të organizojnë disa biseda, por edhe në përmjet shtypit, në përmjet shkrimeve në gazeta, në revista, mendoj që do tjetë kjo ekspozit do të dëshëroja që tishe një moment ku figura e Romenos do të vjetë në fokus për një periudhë të caktuar edhe fal kësaj ekspozite. E thash edhe dje në fjalën e hapjes, e kemi titullu këtë ekspozit dy rrugët e Romenos, sigurisht duke marrë shkas nga piktura e tij dy rrugët e cila ekspozohet edhe sot këtu, por edhe duke u nis nga si tush një fytyrë tjetër që na prezanton Romeno në përmjet kësa ekspozite. Ne njojmë Romeno në kryesisht në përmjet këti imajit. Motra tonë është si tush kryvepra e ti, vazhdo në tjetë kryvepra ti, unë prapë me nojnë se është kryvepra ti, edhe mas kësa ekspozite, edhe pësi nuk e kemi në këtë ekspozit, më gjithë se kemi pun tjera të Romenos shumë bukra, e cila në përfaqëson figurën e një gruje, figurën e butë, të një gruje të punume me tonet buta, me një lloj delikateset, me një mjeshtri piktorike tipike
rinascimentale, si thush, pra që ka lidhje me rilindjen jo vetëm shqiptare, por edhe europiane. E njohim edhe nëpërmjet kësaj pikturi tjetër që është Dasma Shkodrane. Dasma Shkodrane është si thush një ikon e Idromenos, e cila është marrë dhe rimarrë dhe rimarrë dhe rimarrë në format ndryshme. Unë e kam pa të pikturume si thush me qindra herë nga amator, por edhe nga piktor të mirë, si thush, nuk po them profesionist apo piktor të mirë. E kam pa të pikturume në masa të vogla, po edhe në masa për masa shumë të mëdha. Po edhe kjo na flet si thush për jetën qytetare, për gëzimet e jetës qytetare. Ka një ton harmonik që e përshkruan. Ka një perspektivë si thush që krijon linja paqësore. Sot Idromenoja na vjen me këtë fytyrë. Është një imazh i panjoftun për Idromenon. Idromeno na paraqitet me një dramaticitet që nuk e kishim njoftë më përpara. Edhe piktura dy rrugët që është ekspozuar me këtu, po ta shohësh, është një pikturë në një farë mënyrë paqësore në pamjen e parë. Kur e shef nga larg ajo duket si një peizazh. Kjo pikturë që titullohet Betimi në Rren ka një natyrë tjetër. Dhe kjo na tregon edhe për një edhe mërënda pikturës, Kolidromeno ka një loj eklektizmit, nuk është piktor i një stilit të konsolidum. Idromeno nuk është një artist i cili ka një stil të vedin, e ka nërtu me kujdesa stil dhe i rotullohet atë i stil gjithkohës. Idromeno vjen në piktur si një kërkus. Vjen në piktur jo si një akademik i mirë formum e para. Ne e dim se Idromeno shkon në Venecia i shtym nga Pietro Marubi, ban vetëm disa muaj në Akademinë e Venecës, ishte shumë njëri, i mosh, e le në Akademinë dhe shkon dhe punon të një piktor Venedikas. Nuk i dihet as emri, përmendet gjithmonë që ka punuar në studion e një piktori, por nuk dihet kush është ky piktor. Dhe atje ka bërë shagertin, ka bërë nimsin e këtij piktori. Kështu që kur vjen në Shkodër ai e din zanatin e pikturës, por nuk ka një stil të vetin, nuk ka një si thosh një koshencë piktorike të mirë formuar. Vjen në Shkodër dhe sigurisht pika referimit për të do jetë Marubi. Pra fotografia. Në qofë se në piktur, Kolidromeno është një nxanë si një pikturët konsolidume europiane, në fotografia është si tush një zbulus i një artit eksperimental. Fotografia sa po kishtë njësë rrugën e saj, edhe si teknik. Jo vitëm si gjuë artistike bile edhe ma vonë, fillon dhe konsolidohet. Pra në qofë se Idromeno vjen në Shkodër si një nxanës një pikturët, si një shëgert pikturët, në fotografi a i në shfaqet si një eksperimentus, si një njeri ku zbulon elemente të reja. E këtu, mendoj që roli i Pietro Marubit në formimin e tij, por edhe në krijimin e një kulturës në lidhje me imazhin në Shkodër është shumë i rëndësishëm. Në çfarë pozicioni të shkollit Idromeno me artin shqiptar? Ne nuk kemi një pikturë para Idromenos, nuk kemi një pikturë si thosh realiste, figurative, në kuptimin europian klasik të fjalës. Ne kemi kryesisht gjithë piktura shqiptare para viteve të 100 përfaqësohet nga stili bizantin. Ne kemi vepra të mrekullueshme në stili bizantin, kemi Onufrin,
Konstantin Shpatarakun, David Selenicësin. David Selenicësi është si tush një pararenës i një lloj realizmit mërna pikturës së stilit neo-bizantin. Po ta krahasojmë disi me historinë artit europian, këtu të na duket një lloj çimabue, një lloj diku midis çimabues edhe xhotos, me fjalë ku merren modelet dhe strukturat e pikturës bizantine, e pikturës mesjetare dhe futet një tjetër plastik njerëzore, disi me volume më të mushura, në përgjithësi pikturat bizantine kanë një lloj asketizmi abstrakt. Ne fillojmë të shohim çysh me David Selenicën në 1700-ën, një lloj pranie njerëzore, një lloj psikologjie njerëzore, një lloj si thosh konsiderim të materies njerëzore në pikturë. Gjashtë, si thosh, nuk ishte shumë e zhvilluar në artin shqiptar, pra jemi një farë mënyrë të afër me zhvillimet e Europës nga ana gjeografike, por shumë larg nga pikpamja e artikulimit gjuhësor dhe stilistik. Në këtë kontekst, Colli Dromeno vjen si një piktor i cili në të njëjtën kohë, në fund të viteve të 100, do të sjellin në Shqipëri atë që si thosh rilinja europiane realizon në 1400, 1500. Mirë, po i duhet njëkohësisht të rekuperoj një hark kohor shumë të madh, edhe nga pikpamja stilistike. Dhe në këtë pikpamje janë të justifikueshme eklektizmat e tij, janë të justifikueshëm kërkimet e tij që shkojnë nga referenca si thosh pre-rafaelite tek referenca karavagjeske, tek referencat me Jeronim Bosch, tek referencat me Peter Bruegel. Edhe në qofë si nuk janë shumë të vetëdijshme, sepse theksojmë, kemi të bëjmë me një djalë që vjen në Shkodër, masi studion 3 muaj në një akademi dhe 3 vjet në studion e një piktorit lokal venecian. Këto piktura që ekspozon në këtë ekspozit për herë të parë, pra Shumë Pali dhe Shën Pjetri edhe Katër Mungjilltarët, na flasin për një stil tipik italian të 500-s, të fundit 400-s dhe fillimit 500-s. Është si thosh një lloj neoklasicizmi, një lloj pikture neo-rinascimentale, e cila merret nga I Dromeno pa shumë sforcim, duhet të themi. Janë piktura shumë bukura, por nuk janë piktura si tush ku ka një kreativitet, kush e di se çat mall nga pikpamja stilistike, nga pikpamja originalitetit. Është tush një lloj modelit shumë I konsoliduar në artin europian, i cili merret nga I Dromeno dhe me sensibilitetin e tij, sigurisht nuk I mungon, na paraqitet në këto piktura. Tham I Dromeno shkon dhe jeton në Venecia. Dhe në Venecia është një ishull, ku është një bazilik shumë e njohur, Bazilika e Torçelos, ku është një mozaik I mrekullueshëm, mesjetar, ku paraqitet në fasadën, si thosh, në pjesën e mbrëmshme, në fasadën e mbrapsme, si thosh, jo ku është kupola, po nga mbrapa, paraqitet skena, ky mozaik i gjyqit të fundit. Si që shohim këtu, ka një simetri të plot, dhe në qendër është Krishti, në pozën e gjykatësit, pastaj me shkall-shkall, engjëjt, shenjtorët, të bekuarit, si thosh edhe të mallkuarit, derisa shkojmë ne tek këto detajet me skenat e ferrit. Noshta I Dromeno është njoft me këtë mozaik kur ishte në Venecia. Shumë afër Venecës është Padova.
ku është një nër veprat më të rëndësishme të Gjotës, Kapela degli Scroveni, edhe kjo paraqet në të njëjtin pozicion pra të si thosh në fasadën e shpinës së kishës, temën e gjyqit të fundit, ku nga njëra anë, si të shojmë, janë ato që marrin rrugën drejt parajsës, e nga në tjetër, vemre skenat e ferrit. Piktura italiane e nërton në përgjithësi, kur trajton temën e gjyqit fundit, e nërton në këtë doj simetrijet, ndarjen. Në qendër është figura e Krishtit, si gjykatësi i fundit, që vjen për gjykut ato që do të shpëtojnë, ato që do të dënojnë, është pra një engje dhe shentinve, dhe pastaj hapsira ndatë në dy pjesë, nga njëran të bekuarit, nga në tjetër, ata që janë të destinuar për në ferë. Prap një piktur tjetër, kjo është Beato Angelico. Edhe këtu vemre një detaj interesant, që të Kolidromeno e gjejmë ndryshe. Edhe këtu kemi këtë simetrin perfekte, vemre që nga ana e rrugës për në parajs, kemi shumë gjelbrim, kemi pem, kemi lule, kemi valzime, në lojtë dëfrimit, si tush, kurse rruga për në ferë është mushën me munime, me vujtje. E njëta skemë simetrike, por këtë rallë e bazume totalisht në prezencen e trupave njërzorë, është tek gjyqi i fundit i Michelangelos. E gjithë dinamika kompozicionale bazohet tek ritmi i trupit, i muskulit, i mishit njërzorë, kemi pak, po thuj se as pak elementet tjerë, nuk kemi arkitektur, nuk kemi pem, nuk kemi male, nuk kemi gur, kemi vetëm trupa njerëzor të cilë të nërtu me një plastik tashma naturaliste një farë mënyrët, një kusisht nërtojnë edhe ritmet kompozicionalet të imajit. Dy rrugë nga paraqitet me një formë krejt tjetër. Në pamjen e pare duket si një pejsazh. Për ato që e njofin në Shkodrën, të duken pa tjetër si kodrat e tepes, si gurët e kodrave tepes. Shifen disa pem, një qill i vrentur, diku ka një dritë, dhe vetëm po t'i afrohesh afër, fillon dhe kupton që aty ka disa njerëz, që aty punon diçka, edhe fillon dhe lexon historinë shumë komplekse të kësaj pikture. Një farë mënyrët, ma shumë se sa nikimet nga piktura italiane, piktura i Dromenos të kujton pikturën fjaminget të Peter Bruegelit. Këtu është, tu kemi rrugën ullën e kryqit të Peter Bruegelit, ku po të shojmë me kujdes, ka diçka që të kujton atmosferën e pikturës i Dromenos. Në fjallë, figurat e vogla, detaje nga jeta e bashkove të Bruegelit mërëna kësaj skenet narracionit religjoz. Është çuditshme pra që një djalë shkon studion në Venecië, por si thosh ka disa influenca që të kujtojnë pikturën fjaminge. Këtu nuk shifet shumë mirë, se imazhi nuk është shumë i qartë, por tu është një tjetër pikturë e Jeronim Bosch,
e cila ishte pjesë e një koleksioni muzal në Venecië, qysh në periullën kur Idromeno ishte atje, dhe titulohet Katër vizionet e të përteshmes, ku kemi si parajsën tokë, rrugën për parajsën qellore, dënimet e ferrit edhe dënimin e engjëve ramjen, se më thanë të engjëve në dhe kalimin e tyre nga engjë në djajës. Është një pikturë që si thosh nga një farë mënyrë të duket më afërt me atë atmosferë që shohim tek dy rrugët e Idromenos. Kjo skena e kësaj marrëdhënie mes figurës njerëzore edhe djallit një farë mënyrë të kujton diçka nga imazhet që shohim edhe në këtë ekspozitë. Një pikturë tjetër e Bosch është janë tunimet e Shën Antonit. Edhe këtu, si thosh, prezenca ritmi kompozicional nuk ndërtohet, si për shembull tek Giotto ose tek Michelangelo nëpërmjet strukturave të qarta të fizicitetit njerëzor, por nëpërmjet këtij peizazhi ku figurat njerëzore popullojnë si të ishin disa miniatura ritmet e këtij peizazhi. Një tjetër piktor që nosha Idromeno mund të ketë njoftë në Venecië kur studionte është Canaletto. Edhe Canaletto është si thosh piktor i njoftur për këtë lloj marrëdhënie mes figurës njerëzore edhe peizazhit edhe arkitekturës, ku megjithse tablot e tij na paraqiten shpesh si peizazhe, ato gjithmonë e kanë transhishme edhe gjithmonë prezente figurën njerëzore, por gjithmonë është e vogël. Për pikturën dy rrugët, edhe për pikturat e tjera, të cilat disa kanë humbur nuk dihen, por dy prej tyre me fjalë ne kemi në këtë ekspozitë që është Betimi në Rën edhe dy rrugët. Na flet për herë të parë konsulli francez në Shkodër, De Grand. Është interesante se De Grand kur flet për këto piktura nuk flet në kapitullin që i dedikon artit. Në fakt De Grand nuk i dedikon artit asnjë kapitull në librin e tij, ai flet për religjionin, flet për besimin. Edhe kur flet për Idromenon, flet për një piktor që disi në metode primitive por atraktive trajton temat fetare. Sigurisht De Grand në fundin e 1800-s vjen nga Franca, është një vend ku fillonte impresionizmi. Pikturat e Idromenos aty mund t'i dukeshin normalisht primitive, por për mendimin tim në primitivizmin e Idromenos të fundit të 100-s ka diçka të thush nga tonet pre-rinashimentale të pikturës të fillimeve të rilinjes europiane. Është me interes edhe një fakt tjetër. De Grand i fotografon këto piktura në studion e Idromenos. Dhe po të shojmë me kujdes, ka diçka të ndryshe nga imazhet që vërejmë këtu me imazhin e pikturës. Për shembull, ky qiell nuk është kështu i qartë. Ne në pikturë sot shohim një qendër të ndritshme dhe rreth për qarkare të errta. Tjetë kjo një defekt i fotografis, apo nosha ko Idromeno e ka pikturu edhe mrapa. Ka vazhdu dhe ka pikturu masi konsulli francez ka dal nga studia ti. Po ashtu, me që këtu jemi para kodrave të tepes, kjo pjesë ka mundësi që mund t'ishte liçeni i Shkodrës dhe De Grand e përmend këtë në librin e tij. Kurse sot në atë zonë vemre si thosh një fush me grun o ku diun me si thosh me një bardh verdh. Kjo tregon se Col Idromeno mund të ketë punuar edhe masi konsulli francez
i ka bë këtë vizitë dhe ka fol për pikturën e tij. E njëjta gjë vëmë re edhe në pikturën Betimin Rren, ku vëmë re disa mungesën e disa hijeve. Po ta shohim me kujdes pikturën, në këtë zonë ka një hije e cila këtu mungon, në fotografi mungon, kurse në pikturë është prezente. Dhe kjo tregon me fjalë që diçka ose kjo fotografi është retushu ose nuk ka pas një cilësi shumë mirë, ose Idromeno ka vazhduar dhe ka punu mrapa edhe masi kjo fotografi është bërë nga konsuli francez. Okej, okay, tashi jemi për para pikturës. Unë mendoj që ndoshta ja vlen një përshkrim, si thush, ajo që quhet përshkrim ikonografik i pikturës. Rrugtimi nis nëpërmjet dy dyrëve. Nga një anë kemi një portë madhe, si thush, portën e lartë, për me përdor një shprehje të njoftun për Shqipërinë aty në viteve. Edhe nga ana tjetër kemi një portë të vogël, një der të vogël gurit, njëna është një portë e zbukurume, një arkitekturë si thosh pompoze, e mushur me flamuj të kuq, me djaj që festojnë, që thrasin njerëzit, me gjarpri, me lule. Nga ana tjetër një der gurit shumë e thjeshtë, me cilën është vendosur një kryq. Tek dera e madhe shifet një tur me madhe njerëzish. Duke sikur po marrin pjesë një parad festive, gjithë janë të kënaqshëm, qeshur, tek pjesa tek dera tjetër e cila qysh në fillim kërkon si thosh një lloj të shtyn për një ngjitje, pra ka një pjesë mundimi qysh për të shkuar tek ajo derë, ka një gjithmonë një grup të vogël njerëzish, edhe sepse hyrja është shumë e vogël, shumë e ngushtë. Dhe nuk mund të fute një sasje madhe njerëzish. Rrugtimi vazhdon, si thosh, në sapo kalohet dera madhe dhe jemi para një skene shumë normale të jetës qytetare aty në viteve. Po të shohim me kujdes kjo skena e parë me këto gratë kujton ndasmën Shkodranë, ku një grup rinë e para dhe mre mrapa një grup nalun nga një burr. Duket se ky moment ku një burrë nal një gru kishte diçka që nuk shkonte në moralin e asaj kohe, edhe këtu vemre një djall i cili ka një libër, ka një fletore që merr shënim. Edhe po merr shënim thjesht këtë moment ku ky burri ka nal këtë gruën dhe çfarë po i thot, dhe mrapa vemre edhe prezencën e këtyre tër gravesh që duket sikur po intrigojnë diçka, po merren pak një thashë temi në këtë moment takimi që duket ka diçka që nuk shkon. Rrugtimi vazhdon me dy zotni i Shkodrës, mund t'i quajmë na sot, të cilë kërkosen mi dy huaj dhe mrapa ka një roje. Duket se fakti që janë kërkosun edhe krenar mi këto dy huaj, se tush i ka nisë për në rrugën e keqe. Me gjithë se, si tush, në pamin e parë, duket se krenaria tyre nuk është në i faj. Mas ty në vemre, një grup, janë dy burra, duket janë shtrinja ty, po pinë duhan edhe po rinë, është si tush simboli i demildhekut, e thanë që, me gjuhën e thjeshtë, që fillë mas krenarisë, të dy zotnive, dhe Meldeku si tush është ajo që të qonë edhe kjo në rrugën e ferrit. Mas dhe Meldekut kemi këto gryksit. Kemi një figurë qëndrore edhe dy tjerë të cilë njëni pin tjetëri vjell, edhe këto duken skenat sikur Kola i ka pa në përrukët e Shkodrës edhe pasaj i ka sjellë, i ka pikturu në të lajën e ti. Këtu kemi një skenë dëfrimit. Është interesante me vure se
në pikturën dy rrugë mungon dëfrimi seksual. Përgjithsi, këto skenat e dy rrugëve ose të gjyqit universal ku flitet për të mirën dhe të keqen janë të mushna me skenat ose me figura nudo ose me skenat një lloj perversitetit seksual. Pikturat e Jeronim Bosch për shembull janë të mushur në meskena të tilla. I vetmi moment dëfrimi në dy rrugët e Idromenos është ky moment me këto ahengji që në pamje të parë duket si nuk ka asgjë që nuk shkon, në disa burra që po knojnë, por dhe aty shifet prania e dy djajve, njëri prej cilëve sigurisht gjithmonë manshinim. Kemi gjithmonë figurën e dëshmitarit të mëkatit i cili dëshmin që shef e manshinim edhe duket doja transmitojnë dikuj tjetër. Mas figurës anë hajngjive, rruga merë një këthes, edhe aty kemi situr skene në parë dramatike, deri tash rrugtimi për në ferë ishe shumë i qetë, e shumë ta kishim disa gryks që hanin e vjellin atë që hanin, por pjesa tjetër ishte një rrugtim kretë pasor. Këtu kemi momentin e parë si tush dramatik të rrugës për në ferë. Janë një grup malësor që kanë zjarë pushtë të thikat edhe po vritin me zvetës, edhe djalli që i banë tifozek, si tush këtu, në dy durë. Dhe mërej që rruga për në ferra është mushun me gjelbrim, është mushun me pen, është mushun me lule. E për ato që njofin pikturën Idromenos, e ka një pikturë që të do të borri shkodran, dhe një farmënyrë ta kujton me ato pen, me ato lulet. Tu kena një tjetër skenë, është një tjetër betim në rrenë. Si duket, në atë kohë ishte zakon që njerëzit betoheshin dhe shpesh betimi në olde para librave të shenjtë ose para kryqit. Dhe njerëzit edhe kur doshin me rrejt, prapë se prapë betoheshin, sepse një interesonte. Këtu vemrej një grup malësorsh, nduke janë shumë fisnik, nduke janë shumë devotshëm, kanë heq kapelet, disa po bajnë shenjën e kryqit, disa kanë vu dorën një liber, por faktikisht duket se betimi tyne në rren po i nisë për dënimin e përjetshëm. Një skenë tjetër që vemrej është kjo e tyne fëmijëve që rrahin një grutë më shume. Tu kemi një djallë që trafikon me dy burra dhe është hera parë që një djallë vetre me një armë dorë. Deri tashi figurat e djajve ishin, e shumë ta kishin një libër në dorë, po ishin, si thua, ato që shoqënoshin njerëzit në alegrinë, në kënaqësinë e rrugës për në ferë. Hera parë që në këtë moment djallin është faqet me një armë dorë, megjithse në dukje mjaft patësor. Këtu mrapa vemrej disa falxore, si që duket edhe prania këtyne besytnive ishte prezente në atë kohë dhe menohë që ose kolla vetë ose ai që ja ka porosit këtë piktur ti ketë sugjeru që tisha dhe prezenca e falxoreve mrena rrugtimit për në ferë. Këtu vemrej një pasanik i cili shtërngon fort një qese me pare dhe i gjunë me shtjel një gru e cila një lypse e cila ka në shpinë një fëmi edhe mahet për një shkop. Tashti si tush jemi drejt metrave të fundit të drejt si tush asaj që konsiderohet si fundi i ferrit ose si fillimin ose i futjes në ferr, pasi kjo është rruga, si tush kjo nuk është. Tu nuk jemi akoma në ferë, jemi në rrugën e jetës dhe faktikisht në librin e De Grand kjo pikturë titullohet rrugët e jetës. Pra jemi akoma në jetën qytetare, nuk jemi fut në ferë, jemi në jetën qytetare, por
e cilat qënë, pasaj, në fakt. E grupi tjetër nuk merret veç mirë, ose mund t'jenë një grup kusarsh, ose mund t'jenë njerëz që janë shumë të përqendruar tek prona, pra kanë në shpinë disa thas dhe shohin baktin që kanë përpara, disa roje që janë këtu nuk e kanë cilën kokën përpara, por shohin mrapa, dhe nërkohë që këto shohin mrapa, shoh këtëve që janë përpara, tashma i ka marrë dreshit, si thonë, sepse tashma këto djajt në shfaqin në gjithë agresivitetin e tyne, edhe i marrin njerëzit, edhe i qojnë duke përdorë edhe sfurqet, i hedhin në flak të ferrit, ku vemre i figura gjerëprish, e ku mërët non triumfus a i që njifet si Luciferri, si mërëti i ferrit. Rruga për në parajs ka tjetër atmosferë. E para pun ka shumë pak gjelbrim, ose as pak. Subjekti i parë mas si kalohet dera për në parajs, për në rrugën e parajsit, është kjo familje e vobekt. Kuj duket se është baba, nana dhe djali vogël, kjo buri ka në dorë një monel, që duket se ja ka falë dikush, dhe fillë mrapa dhe mre një figurë burit plak të kamun, i cili në njërë ndorë ma një qesën me monela, në tjetërën ka një robë që duke se poja falë të i plakut. Figura e njërë të kamun kalon në rrugën për në parajs vetëm në përmjet gjestit të bamirësis. Kolidromeno i jep të drejten se tush për në parajs njërë të kamun vetëm qofë sa i e përdor pasunin e ti për të një mu dëvarfnit. Film as ti kemi figurën e një mrejtit i cili i lanë kamp një burrit i cili nuk ka as dignitetin e ti, as moshën e ti. Edhe këtu ve mrej që ashtu si pasaniku mund të kalojnë rrugën për në parajs në përmjet gjesit bamirësis, edhe i pushtetshmi mund të hynë në rrugën për parajs vetëm në përmjet gjesit të përullësis, pra duke i la kam dikuj, duke i shërby dikuj. Fillë mrapa kemi një figurë e cila të kujton disi shënjë ironimin, ose që si figurën e një eremitit, edhe kjo fletë për privimin nga të mirat toksore, për sakrificën, për dedikimin kashilutjes, të mrapa vemre një shpel e cila në Mosgabohëm në Shkodër njifet si shpela e eremitit të kodrat e tepes. Rrugtimi vazhdon me figurën e një religjozit, një priftit, i cili mandi që kanë dorë dhe shoshnohet nga një angjel. Këtu vemre e shumë interesant kjo figura këti plakut, për ato që janë, ka një lojë familiaritetit me ikonografin klasika, i të kujton herë Sokratin e Davidit, herë të kujton Diogenin e Rafaelos të këshkolla Athens, e që kjo figura këti plakut e zhveshëm, i cili gjendet para kësaj gruz dhe i të regon me gisht si tush parajsen. Në është mund tjetë tjesht një plak i cili ka gjithë nim për kraj nga kjo gru dhe në formë njërët kjo njim banë që edhe kjo gru tjetë të marrin rrugën për në parajs. Këtu kemi dy kavalierë që nuk duken figura shqiptarën, përgjithsi gjithë personajet e Idromenos janë shqiptarë. Këto dy figura duken si dy kavalierë, nërëshën ka dy zotnit e Shkodrës Mikuaj, këto janë ullë nga kali, njeni po i kërkon falun tjetër dhe tjetëri duket se ka hap durët në shenjë faljet. Duket se këtu kemi të bajnë me momentin e faljes, një moment shumë i rëndësishëm për në rrugën për në parajsë.
Këtu vemrej një moment shumë interesant. Një nga djajt ka është fut, ka penetru si tush në rrugën për mparajse dhe po e këthen një nga një malësor. Është interesant e si Kolidromeno asnjëherë nuk lejon me batë kundërten. Nuk fut asnjëherë një angel në rrugën e ferrit për të marrë dikën dhe për ta çuar për mparajse. Por dy herë do ta shohim më vonë fut figurën e djallit I cili vazhdimisht e tenton, e tunon, njeriun për të largu këtë duke se e ka mështet në tokë kryqin e ti, edhe kush e di se çfarë premtimesh për banë këtë djallë edhe e ka marrë rrugën për në ferë, normalisht shef ma shumë pemë, ma shumë njerës të areshën, ninat kanë të ahengu të shkodranë aty edhe e shnisë. Këtu vemrej një pemë, është vetë mja pemë në rrugtimin për në Parisë, pasi rruga në përgjithësi është e mushur vetëm me shkurrë dhe shkami. Vemrej një djalë I cili gjunjëzohet para shenjit kryqit. Edhe këtu kemi figurën e angjëllit që e vëzhgon, ëh. Kemi një dëshmitar. Pra angjëllit janë si dëshmitar të virtyteve njerëzore. Këto duken sikur janë bari të vegjël, pasi shohim mbrapa disa dele. Këtu kemi një skenë që në pamin e partë kujton ajo që në ikonografin kristiane njëhet si familja shenjtë me Marin, Josefin edhe Krishtin e vogël, por duke pa moshën e thyme të grus, nështë ta kemi të bajmë me shën anën, nanën e Maris, Joakinin, Tjadin edhe Krishtin e vogël. Në ikonografin kristiane njëhet edhe kjo prezencë, ku Krishti nuk është vetëm me Marin dhe Josefin, po është edhe me gjyshat, si thush, me anën edhe Joakimin. Këtu kemi një familje fshatare, shqiptare, në lutje para imazhit të Maris, si që duket lutja vazhdon të metet njënër elementet rëndësishëm për në rrugën për në parajs. Këtu nuk në ka një dritat, oke. Kjo është një moment I dytë ku, se të është djalli ka penetru edhe deri sipër, shumë afër parajsës, për të marrë një djalë vogël I cili edhe kjo e ka ullë kryqin e vetë edhe është njësë, se të është lodhë nga kjo përpjet mundimesh dhe sakrificash, edhe I rejtëm nga djalli ka marrë rrugën poshtë për në ferë. Gjithmonë kemi figurën e angjëllit I cili mërë shënim, ashtu si edhe djali edhe angjëli mërë shënim virtytet e njerëzën këtë rast. Tashma jemi në metrat e fundit për në parajs, ullheqin disa figura religjose, I pari duket një figurë që I ngjan në shëngjonit, pakëzusit, nësha për të theksu faktin që pakëzimi është së të shqelësi I rrugës për në parajs, kemi disa angjë që prezentojnë disa fmi. Këtu është figura Maris, që është Zoja, në teologjinë kristiane njifet si mërtnesha e qilit dhe toks, prezentojnë disa fmi, në është edhe për të theksu atë që edhe në ungjilin e Mateus, thua që në qovë se nuk bani si këto fmi, nuk do të hynë në mërtin qëllore, pra ideja e prezencës fminore dhe pasërtis fminore si një kusht për të hynë në mërtrin e qëllit. Tu kemi Marina dhe Josefin, Josefin njifet sepse në ikonografi ka këto zamak të bardë, si shenjë I pasërtis. Kemi katër ungjilltartë, tu vemre në Markun, jo më falë, Marku është tu me Luanin, Gjoni, dhe Luka dhe Mateo nga në tjetër, dhe gjitha rallët shejtënve, tu është Trinia shejt, Ati, Biri dhe Shpirti shejt. Okej, kemi dalë nga piktura, kemi dalë nga ikonografia, një diçka që është shumë rëndësishme që vlenë teksohet. Gjithë personajët që popullojnë dy rrugë të Idromenos
i përkasin për nga veshjet dhe kostumet komunitetit katolik. Hidromenu nuk qënë ferë asni besimtar një besimi tjetër. Nuk e ka ba ferin e vetë për musliman, për ortodoks, e ka ba gjithin për katolik. Në fel, gjithë që shojmë ose për njerëzit që i përkasin ti komunitet, por nuk si duket, nuk njekin mësimet e besimit që ato aderojnë. Këtu jemi tek fotografit. Duke që edhe këto fotografi, Dromeno i ka ba për të realizu disa pintura. Shemu tipik është kjo fotografi ku vemre këto katror. Janë të vizatum në gjam. Pa tjetër, këto në tregojnë se ky imazh do të kishe si destinacion pastaj një vepër pikturike. Është shumë interesant të vemre se Colli Dromeno duke ba këto fotografi një farë mënyre e shmajshirum se sa në piktur. Në piktur a jeshtë si tush një artizan i pikturës, në këto fotografi a jeshtë si tush një eksperimentus. I merë personajet nga rruga, i fut në studion e vetë, i ven me ba pozat nëryshme, në qofë se në piktur syni ti shef vazhdimisht të lajon, me ngulmim të lajon, penelin e vogël, po të shojmë pikturën, është e mushun me gjeste të hola prekjesh penelit, në këto fotografie i duket se shef ma tepër realitetin, shef ma tepër njerëzit, shef ma tepër botën, del jashtë, i kërkon njerëzit. I merë, i fut në studio, i zhvesh, i kërkon me ba gjestet quditshme. Dhe kjo në banë me mënu për një dimension disi performativ të kësaj pikturët. Të kësaj më falë, të kësaj të këtune fotografive. Nga jena anë kina performansin e këtune njerëzve, këtune modeleve, për para aparatit fotografik të Hidromenos, po nga nga tjetër kina performansin e Hidromenos, vetë, që delë në rrugë. Këto fotografi nga sugjerojnë që ka një histori mrapa. Këto fotografi nga nuk mund t'i shofim, thjeshtë si imazhe për t'i admiru në kornisë. Këto fotografi nga banë më nuk kush janë të burra, kush janë të njerëz që Hidromeno i merë dhe i fut në studion e vetë? Qëfar raportit ka pasaj me to? Si i ka gjetë? Sa lek i ka vanë? Qëfar tratativa shkanë banë? Këto duke në sikur një farë mënyrët janë shumë të lungëtu në pozicionë. Po nga në tjetër, kupto që janë modele dhe janë njerëz dvarfen, janë njerëz veshjet e tyne me zhele, si tush, të regojnë pak edhe për klasin sociale nga cila vinë. Kush janë të burra që duket si kur hajnë dhamë po edhe puthen buzë? Në qofë se Hidromeno kur bën pikturën e vetë dy rrugët, nuk shtyhet as njerë ka që largë. Në fotografia jalejon vetës këtë gjahë. Nështë se këto fotografi, si mas ti, nështë nuk do t'ishin ekspozu kur. Kështë di që do të thonë, Kola, të shi ba marrë në paket ekspozitë. Unë i bana këto, dhe më i gjeti Luqani, i mori një pruni këto të shi. Po nga në tjetër, këto i napi një lirëshmëri të shumë çuditshme këtyre imazheve. Që kur nuk i ka piktur ati? Po flasim për një njeshër pikturës, po kur nuk i ka këtë lirëshmëri piktur ati? Nga në tjetër, këtu kena përpara një sy i cili e njef nërtimin e imazhit, e njef nërtimin e kompozimit, e njef simetritë, dhe ritmet harmonike të imazhit. Po nga në tjetër, kena gjithë pranin e gjallë të këtyne njerëzve që vinë
me psikologjinë e tyne, me fizicitetin e tyne, me trupat e tyne, me gjithë eksperiencen e jetës që ato martin me vetën mi trupat e tyne, dhe e sjellin në studion e Hidromenos dhe e sjellin edhe në këtë imazh që na shohim përpara. Kjo pikturë, kjo fotografi na flet për lidhjen e saj direkte me pikturën Betimi në rën, me pikturën. Është shumë e çuditshme se Hidromeno nuk e bën fotografin për me e kupju. Po ta shohim me kujdes, piktura i referohet asaj fotografi, po ka shumë detaje krejtësisht ndryshme. Ai nuk ka bën një kopjo të fotografisë, nuk ka kupju fotografin siç bën, siç ku diun bën Richter ose piktorët e tjerë që marrin imazhin fotografike dhe në mënyrën e transferojnë atë në pikturë. Ka një tjetër ngarkesë groteske piktura, por ka një tjetër freski dhe çudi fotografia. Unë nuk e di këtë zgjidhja midis të dyjave, sinqerisht e them. Nuk e di a më pëlqen më shumë piktura apo fotografia. Këtu kemi një detaj nga një pikturë që titullohet Lidhja e parregullt, Martesa e parregullt, për cilën flet De Grand, dhe kjo është një detaj nga fotografia që De Grand boton në librin e tij, dhe kjo i referohet këtij imazh që shohim këtu në ekspozitë. Dhe kjo është një tjetër shembull që tregon se këto fotografi kanë pas destinacion një cikël piktorik. Po edhe këtu vemrej që Hidromeno edhe merë, po edhe ndronë imazhin. Si shtash më përpara, Hidromeno thret këto njerës në studio, i vendosën në poza që i donë, po nga në tjetër, si kur kanë mend një ritëm kompozicional shumë preciz. Dhe po të shohim gjithë të diagonalet e linjave që nërtojnë të fotografi, ka një ritëm të menu mirë. Fjalë duke se memoria piktorike që a i ka mërë në vetit, bagajë i ti piktorik, ja infekton nërtimin e pozës fotografike. Nuk kena një pozë fotografike dokumentareske, kena një pozë fotografike të menu me shumë mirë nga pipame kompozicionale. Shifni këto to heshtat e këtyne njerëzve që majnë në durë, përfundojnë direkt aty ku përfundojnë edhe figurat poshtë. Ose ky brezi që lidh të dy trupat është pikrisht në qendrën ku kalojnë të dy heshta. Pra, në të njëjtën kohë kemi një organizim kompozicional perfekt, por kemi edhe gjithë lirshmërinë dhe të papritunën e eksperiencës së këtyre trupave gjallë që futen në studion e Hidromenos. Pra ndërtimi kompozicional është shumë i menum. E në të njëjtën kohë ka diçka që nuk e marr ngërthyme fotografin mërënda një regullit akademik, po e këthen atë një si tush aren ku gjallon disi edhe çmenduria njërzore, jo vetëm si tush tjesht një loj aktrimit prej profesionistës, nërthojza. Atëherë, një farë mënyrë, duke pa këto imazhe, unë nuk e di, direkt shkova me mend tek Pazolini. Sigurisht marrëdhënia Hidromenos me Pazolinin është një marrëdhënie që nuk mund të themi se ka ekzistuar, në kuptimin që sigurisht Hidromeno nuk e ka njohur Pazolinin, masi ishte shumë para tij, por nuk besoj edhe se Pazolini ka njohur Hidromeno.
E këtu futet në lojë një marrëdhënie ndeshme, që unë besoj që ekziston mes artistëve, nuk është e thënë që patjetër dy artistë duhet të takojnë njëri tjetrin që gjuhat hyjnë të komunikojnë. Nosha nga që unë jam marrë disi me Pazolinin, në kuptimin jam marrë. E kam parë gjatë, e kam admiru gjatë. Si artist, ka bashi edhe shikimin të ishe se të ushi infektum nga kjo frekuentim që unë kam pas me imazhet e Pazolinit. Dhe kur kam pa pikturat, fotografite e Hidromenës, direkt mendem ka shku tek ai. Po ka një diçka interesante, se në qofë se Hidromeno i ban fotografit për të realizu pasaj pikturat, Pazolini në kinematografin e ti i referohet pikturës. Fjallë, kinematografia ti lind nga dialogu me pikturën. Në format në nëshme, këtu jemi në skenat e fundit të filmit Salo, sigurisht këtu Pazolini është edhe ma dramatik se sa Hidromeno, te ki cili ve të rep pa dyshim një ton disi hokatar, mund të themi, një ton teatral. Por kemi edhe Pazolinin e tregimeve të Canterburys, ku këto tonet dramatike që i gjejmë tek Salo futen në një atmosferë disi ma lojtësake, ma të hareshme. Dhe në fakt, në këtë film, Pazolini referohet pikrisht Jeronim Boshit. Edhe këto skena me këto djaj që talen, një farë mënyrët të kujtojnë, ose më përqenë mund të mendoj që kujtojnë imazhet e fotografive që kena përpara. Si shtash më përpara, Pazolini shpesh i referohet direkt pikturës. Në përgjithësi, krijimtaria e tij si regjisor është e influencuar nga piktura, por nganjëherë referenca bëhet direkte, bëhet citim. Nuk është më referenca, është citim. Në këtë rast, ai citon Giotën, që pa më përpara, kapelës Deli Scroveni. Këtu jemi tek filmi Decameron. Këtu citon Pontormon. Pra rinërton në zbritjen nga kryqit të Pontormos dhe ja përshtatet formatit kinematografik, duke edhe shtu elementet tjerë, si përshon kjo kolona, kjo figura në kam, këto figurat e tjera që nuk janë pjese e pikturës Pontormos, por merë frymen manjeristike të artistit, të piktorit të 500, dhe të njëtë njavë banë edhe me Rosso Fiorentinon, kur i merë ulljen, zbritjen nga kryqi, po në filmin e ti Ricota. Shumë interesante që Pazolini në filmin Ricota nga jena anë ka një qasje shumë realiste, nga në tjetër ka këto momente manjeristike, ku rimer dhe ven në sken këto dy motive të pikturës të 500-ës italiane. Kjo është Rosso Fiorentino. Kjo për tanë që në qofë se Hidromeno e përdor fotografin si një zanafil për të kryu pikturën, Pazolini merë shkas nga piktura dhe nërton imazhet e ti kinematografike. Tashi mund t'i lam vendën në dialogut, në pytjet, në qofë se kenin, cilësën du t'i përgjigjem, në qofë se jam i zoti t'i përgjigjem, po kjo ishe një prezentim që me nova t'i baj Hidromenos, ose ma tepër se t'u shë qasës që unë kam pas kash Hidromenos për të mërtu këtë ekspozit. Ju faleminderit. Po. Momentin e parë, gjatë posë kur për flisë, më herën disa imazhe të punës tane Home to Go. Ajo puna që për kush nuk e njeh është puna ku Adriani performon me një qati të madhe, me shpinë, pozicione të ndryshme,
Allora, isha curia si do si do interpretovate kunet e poligromeno per kunen tonë. Edhe unë do isha kurios me thënë drejtë. Edhe ma shumë se pyetja ishte një po, një reflektim. Bën pjesë në ato lidhjet e nëndeshme për cilat po thoshim më përpara që në shanollin pa e ditë. Po, kole i ka më të bukra këtë fotografitë. Sepse po më nuk që dikush më është Po kjo është një moment tjetër interesant, momenti me fjalë se kur merr vlerë vepra artit. A është artisti i vetmi që jep vlerë veprës artit? Që jep vlerë veprës artit nëpërmjet si thosh ndërgjegjësimit total të tij. A është vepra artit formzimi i ndërgjegjësimit total të artistit apo është një realitet të cilit artisti jep jetë nëpërmjet disa lidhjeve ngaherë dhe të padukshme? Edhe pa njoftën edhe për atë vetë. Unë mendoj që është e dyta, mendoj që veprat e mira kanë gjithmonë një dimension i cili rrshet edhe vetë krijuesit tyne, pra artisti nuk e dominon totalisht veprën e vetë, e gjeneron, por nuk e dominon. Është si raporti që një prind ka me fëmijën, e gjeneron, por nuk e dominon, nuk je totalisht përgjegjës 100% për jetën e tij. Dhe një farë mënyre të vepra ka një dimension që i kapërcen, e kapërcen edhe intencionalitetin e artistit vetë. Dhe në këtë kuptim mendoj që fotografitë e zbulumit i Dromenos janë një lloj dëshmie të kësaj. Në qoftë se në pikturë ai është totalisht e kontrollon pikturën, në fotografi ai si thosh ndërton një dimension që megjithse është ai që e gjeneron këtë situatë, ndodh diçka para tij, është artisti që shet diçka që ndodh para tij, nuk është artisti që ban totalisht e ndërton çdo element të imazhit. Si thosh është më tepër dëshmitar, është njëkohësisht dëshmitar dhe krijues. Durut është mes menohet mes 1892 të 94. Edhe kjo i vetmi mundësi për ta datuar është vizita e konsulit francez në Shkodër. Pra në atë periudhë që ai ishte konsul, në atë periudhë menohet që ka vizitu i Dromenon para se të botu librin që ka botu në 1901. Nuk ka një datë të shkruar më. Sepse kur është në original, nuk e shoh, nuk e kam parë pikturat e tjera këtu. Po. Dromenos. Po. Dhe më vjen se si e përdor në libër. Po. Ose linjë, nuk e di. Ma më duhet të se kisha parë. Po, pra, bën pjesë si thosh edhe në atë eklektizmin e tij për cilën fola pak më përpara. Është një Dromeno që herë në shfaqet një form, herë në shfaqet një form tjetër. Duhet mendojmë edhe një diçka tjetër. Kjo tablo është dëmtu shumë dhe është restauru në mënyrë të fort. Pra, ka pas lakuna dhe ka pas, si thosh, boshleqe dhe këto janë plotësu në përmjet restaurimit. Kështu që herë vemrej, për shkakun po të shohësh në zonën e rreve, vemrej një panelat që duket gati impresioniste, dhe pastaj futesh tek detajet e kostumeve dhe shef një miniaturist perfekt. Sa është është panelata i Dromenos në të dyja, ndoshta duhet një studios i mirëfill ta verifikojë. Po. Interesante edhe për situa shkulturën e zbulimit, për një formë kompozicionale të një viktori që situa shë pejtuar paralelisht me artistët modernë, me fillimet të modernizmë.
Unë këndi dhe pyetja që ndroni kam pyetje të parë për këtë që a kanë ekzistuar si tradit në pikturë shqiptare të atyre viteve, zakonisht pra të këtyre pak artistëve që kishin studiuar jashtë vendit, të cilët të realizonin tablo të tilla, pra kompozime të tilla, shumë dansha, që ngjajnë gati-gati në ato dimensionet e kinematografikës, pikërisht duke u nisur nga këto etyde, nga këto studime fotografike, apo kjo është diçka krejt e veçantë për rastin e Gromenës? Do të thonë kemi ndonjë rast para dhe tjetër? Nuk e di, noshta duhet shojmë Luçani ka idhen që Pietro Marubi ka qenë edhe piktor, edhe noshta ai mund ta ketë përdor fotografin për pikturat e tia, mund ta ketë përdor edhe duke, noshta duke pikturu direkt një fotografi, edhe i Dromeno e ka bëket, por që ta ketë përdor fotografin si një model, për pikturën nuk në ato pak shembuj që kemi nga piktura nuk e di. Ka shumë artistë shqiptar që kanë përdorur. Të aty në viteve? Të aty në viteve dhe pak të më vonshëm, domethënë edhe ka studiu jashtë. Po. Se e ka përdorur Spiro Zega, e ka përdorur Cristina Rota, e kanë përdorur disa. Mendoj se kishte fjalën për kompozimin, domethënë për një tablo shumë figurshëm. Me figura individuale, po kemi portreti eksistuar. Jo, portreti pa tjetër, jo, unë e kuptova më tepër si një pyetje që e bën fotografin për ta përdor, pra me qëllim për ta përdor, jo që dikush e bën një fotografi dhe pastaj e merr si model. Po, për këtë parë, nuk e di, dikush që ka bën fotografin a pas ta fat për ta përdor për pikturë. Kisha dhe tjetër? Funksion të kësaj, sepse pikërisht pra duke pasur parasysh edhe këtë moment që është bërë shumë interesant për faktin që është gjasë një rast unikal. Pra për një tablo e temi gjinia, që është një tablo deri dikur religjose. Pavarësisht që për të ka pasur një diskutim edhe në galerinë e arteve, në 2015, në nëntor 2015, është zhvilluar një konferencë, pikërisht për të tablo dhe ka pasur disa mendime kontroverse që në fakt, ma të dera aty sa autori konferences pretendonte që në fakt tabloja nuk ka absolutisht asnjë bazë religjioziteti. Dyshë, me thënë të drejtën, gjë pak absurde. Por gjithsesi nisur nga kjo dhe nga mënyra pra që ne zbulojmë nëpërmjet kësaj ekspozite e kësaj konference që pas ka pasur një strukturë paraprake për ta ideuar, për ta kompozuar këtë tablo. Linë pyetja tjetër, a ka qenë kjo një komandë publike, pra ka qenë një komandë nga një institucion apo nga një entitet privat? Drejtuar i Gromenës, apo ka qenë thjesht si thua dëshira e tij për të ndërtuar prapë kam parasysh gjithmonë komandat e ndërtuara po. Unë besoj që kjo është bërë me porosi, edhe sepse piktura në një relacion të restaurimit të saj flitet për faktin se piktura ka ndaj shumë kohë dhe jashtë. Dhe si e tilla ajo duhet të jetë përdor nga misionarët religjioz si një lloj katekizmi ose si një lloj edhe flitet në librin që Mikel Prenushi ka shkruar për Hidromenun, flitet edhe për një lloj dialogut jo gjithmonë tërhatshëm mes porositit që është kush institucioni i kishës katolike me Hidromenun në lidhje me disa elementet që Hidromenu ka futur aty. Dhe fakti që e ka marrë gjatë kam përshtypjen që ka synu një farë mënyrë me gjetë pikën e kompromisit mes. Nuk kemi një dokument që të vërtetojnë këtë porosi, pra nuk kemi një kontratë, por besoj që duhet ke qenë ashtu si edhe pikturat e tjera, ka mundësi që të kemi. Faleminderit edhe herë Adrian për bisedën, për studimin e detajshëm të pikturës, fotografisë të Hidromenës. Ne në periudhën që kemi marrë me përgatitjen e ekspozitës, kemi pas edhe ne pjesë pas statit Marubit, kemi pas mundësi të njihemi më shumë edhe më afër me Hidromenën. Nërë këto edhe një në dorëshkrim të letë shohë se cili fletë për jetën e Hidromenës, ku e portretizon si një person shumë punëtor dhe gjithmonë me libra në dorë. Pra mendoj se edhe shumë referenca
ai ka marrë nga këto studimet shumëta në fushat nëryshme që bate, dhe mendoj se, dakord apo jo, ai do të vlerëson të shumë këtë që ne këna basot, gjithashtu edhe studimin të një hidromenon. Unë gjithë të rastin që ju falenaroj sot që keni kënë këtu, falenaroj personat që njëku në aktivitetin e muzeut Marubi qysh nga inaugurimi ti, edhe ato ma përpara, para se të vinte në këtë godin, por njëkosisht edhe shumë publik të ri të cilin po e shof sot, për aktivitetet të tjera dhe për të interesuar lidhë me evente që të zhvillohen të Marubi, pra recepcioni do të gjeni edhe një mundësi për të lanë emën një emën edhe emailin tuj, për të njoftu. Faleminderit edhe herë dhe shihemi në takime të tjera.